Përshëndetje, mirë se erdhi në kanalin tim. Në ditën e sotme do të bëj një ëmbëlsirë tradicionale shqiptare. Në zonat të caktuara quhet revani, por këtë nga anët tona, Korça apo Gradeci e quajmë pengjir. Kjo ëmbëlsirë bëhet për festa të ndryshme. Në natë tona, gjyshet tona e bënin edhe për vitin e ri, dhe një ëmbëlsirë shumë e mirë, do më thëmë pas baklavas, është një nga ëmbëlsirat e mia të preferuara që bëhet për festa. Dua të them që gatimi është art. Në momentin që ju nuk dini të gatuani, nuk është asnjë problem. Ju thjesht duhet të praktikoheni dhe më besoni që dhe ju do ta dashuroni gatimin. Unë do t'ju mësoj shumë receta dhe kështu ju mund t'i bëni bashkë me mua dhe të më bëni tag në Instagramin tim, që do t'ja ulë diku këtu. Pra është Ejona Vispost Vlogs dhe kështu do të shpërndajmë recetat së bashku. Mos haroni, gatuani me shumë dashuri. Vazhdojmë. Atëherë për të përgatitur këtë ëmbëlsirë, duhen 7 kokra vezë mesatare. Do të ndajmë këto verdhat nga të bardhat veç dhe do t'i rrahim. Tani është momenti që ne do të rrahim të bardhat e vezëve, por duhet t'ju them që vezët duhet jenë në temperaturë ambienti, pra nuk duhet që t'i marrim nga frigoriferi dhe t'a bëjmë direkt të ëmbëlsirë. Duhet të kenë qëndruar të paktën në ambient rreth 2-3 orë, kështu ëmbëlsira do dalin më e mirë. Tek të bardhat e vezëve do të hedhim shumë pak kripë. Tek lluga e vogël e kafes, vetëm majën e lugës, pra. Kripa bën të mundur që e bardha e vezës të formohet shumë kremoze dhe të bëhet e fort. Ky është një sekret të cilin ju mbas edhe e dini, por unë po ja u tregoj. Dhe tani do t'i rrahim vezët derisa të bëhet një e bardhë në formë shkumbe. Pra siç mund ta shikoni, e bardha është rrahur shumë mirë. Pra e bardha qëndron dhe kaq mjafton. Tani do të rrahim të verdhën e vezës. Tek e verdha e vezës do të hedhim sheqer 7 lugë. Pra kishim 7 të verdha vezësh dhe sheqer do të hedhim 7 lugë. Pra nëse do të bëni 6 vezë duhen 6 lugë sheqer. Kështu pra mund ta mbani mend dhe është shumë e thjeshtë. Do të rrahim dhe të verdhat e vezëve, nuk ka problem që këtu kjo pajisja është me të bardhën e vezës, nuk ka asnjë problem. Në këtë moment do të bashkojmë të bardhën e vezës me të verdhën. Dhe përzierja do të bëhet në këtë mënyrë, në drejtim të akrepave të orës, pra në të djathtë. Deri sa të përzihet mirë. Pasi është përzier mirë, do të hedhim një fryrës ëmbëlsirash, pra baking powder. Kjo është rreth 15 gram dhe ju ka që të hidhni 15 gram. Nëse nuk keni baking powder, ju mund të hidhni një lukë të vogël kafeje sot buke. Në të njëjtë mënyrë, do të bëjmë përzierjen dhe të fryrësit të bukës me vezët, pra në anën e djathtë. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë dhe në përmbajtje të saj nuk ka as vaj, as gjalp, pra thjesht bëhet me këta përbërës. Mos haroni që sekreti i kësaj ëmbëlsire janë vezët e rrahura shumë mirë dhe përzierja gjithmonë në anën e djathtë. Nëse bëni këtë, gjithmonë do t'ju dalë një super ëmbëlsirë. Dhe tani do të marrim miellin. Këtu kam rreth 300 gram miell. Në pa humbur kohë, do fillojmë të sitim miellin. Unë kam këtë pajisjen për të situr miellin, por ju mund të përdorni një sit të thjeshtë. Dhe nëse nuk keni, s'ka problem, mund të bëni si që është, thjesht duke ja hedhur me lukë, pak nga pak, pra jo të gjithë masën.
Pra kam hedhur njerë pak miell dhe do ta trazoj. Kështu do të veproj me të gjithë masën, duke e situr dhe duke e trazuar në anën e gjatë. Nëse e bëni kështu, duhet që të shkruhet pra kështu. Në këtë moment që shkruhet brumi, atëherë ëmbëlsira është gati për pjekje. Fura duhet të jetë e ndezur në 200 gradë, sepse është mirë të jetë e parangrohur. Do të marrë një tepsi 4 ore ose rrumbullake. Varet si ju e preferoni, unë do ta bëj kjo tepsia 4 ore dhe do ta lyem pak me vaj. Dhe më pas do të hidhni edhe pak miell. Që ëmbëlsira të mos ngjitet. Do ta hedhim në mes. Gjithmonë duhet ta hidhni në mes dhe ëmbëlsira hapet vetë. Brumi duket shumë i mirë, të shohim pasi të piqet si të dalë. Duke e bërë kështu, të shkoj cep më cep vetë. Shikoni çfarë brumë na ka dalë. Këto syçkat që duken këtu, shikoni si njëra gati është bërë si tallumbate, kjo këtu. Këto si që ka të regojnë që brumi është bërë shumë i mirë. Si që u thash dhe pak më parë, soba duhet jetë ndesur në 200 gradë. Dhe do t'a lem këtu rreth 30 minuta. Gjatë kohës të pjekjes, nuk duhet të hapim furën, sepse nuk delë mbërësire e mirë. Të pak të në 30 minuta, shikojeni nga xhami dhe mundohuni të mos të hapni. Ndërkohë që do të presim të piqet mbërësira, do të bëjmë sherbetin gati. Për shërbetin do të hedhim sheqer, 2 gota sheqer dhe 3 gota ujë. Shumë pak lëng limoni, rreth një luk të vogël kafeje. Dhe sekreti i shërbetit që del super i mirë është që të hedhim dhe një luk gjalp brënda. Dhe tani do ta lëm të sjej rreth 5 minuta ose 10 minuta në zjarr mesatar, mos e lini zjarrin shumë të lartë, në mënyrë që të bëhet sa më i mirë. Pas gjysmë ore do të hapim furën dhe do të shikojmë nëse ëmbëlsira është pjekur me një stik adent dhe me sa duket është bërë. Kështu që unë tani po e nxjerr. Tani ne do të shpojmë me stik adent. Tani do të aprisim në forma 4 ore, po ju mund të aprisni si pas dëshirës, është akoma shumë e ngrohtë. Me këtë moment ne do t'i hedhim sherbetin. Pasi i hedhim të gjithë sherbetin, ne do ta lëm kështu rreth 1 orë ose 2 orë. Dhe tani erdhi rada për të provuar ëmbëlsirën. Siç mund ta shikoni, ëmbëlsira ka dalë shumë e mirë në sy, por të shohim nëse është e mirë dhe në shije. Mezi po prisja ato 2 orë që ta provoja. Ka dalë si sfinxher. Dhe shërbetin e ka pirë shumë mirë. Shumë e mirë. Këtu
ka përfunduar dhe video për ditën e sotme. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo ëmbëlsirë dhe mos harroni që ta gatuani dhe të më bëni tag. Gjithashtu, dua të bëj dhe përshëndetjen e radhës, e cila shkon për 3 persona, për Natalie Zani, Suela Muja dhe Nurie Zeneli. Ju përshëndes dhe ju përqafoj fort. Po e mbyll duke ju thënë që mos harroni të më bëni like dhe subscribe për të parë dhe video të tjera në vazhdim. Shihemi! Thank you.